بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تجثى فلندريمة تجثى ذريمة تتاكوين وتم الله تمذروار Vetëm Allahu në falëndarojmë, vetëm ati më bështetemi dhe vetëm prej ti më dihim dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin alaihi salatu wassalam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe të dashur vëllezër besimtar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E falenderojmë Allahun Teala që na ka mundësuar të arrijmë këtë ditë të bekuar, këtë ditë të begatshme, këtë ditë festive të javës, ditën e xumas. Edhe falenderojmë Allahun Teala që na ka mundësuar të përgjigjemi ftesës së Tij. Dhe kemi ardhë pa përtes, kemi ardhë me vullnet, me dëshirë të madhe, që ta qojnë në vend urnën e Allahu Teala, që ta qojnë në vend fjallën e Allahu Teala, ku ka thënë, wa idha nudi e lis salati min jaumi l'gjumua, fesau ila dhikrillah. Dhe kur të thireni, dhe kur të thireni në ditën e gjumas, kur të thireni për namaz në ditën e gjumas, Allahu Teala po thot fes'au ila dhikrillah. Përgjigjuni me nxitim, përgjigjuni me shpejtësi ftesës thirrjes së Allahut Teala. Edhe kush është në angazhime të ndryshme apo në shit blerje, Allahu Teala po thot wadharul bay', lëne shitjen. Edhe lëne blerjen. Që do të thot të parë që do të me u ndalë prej punës janë ata shitësit. Se shitësit kur të ndalin shitjen, pastaj edhe vlerës nuk ka. Se s'kan qka blenë, se shitësit i kanë byllë dyqanet e tyre, shitësit i kanë byllë shitoret e tyre, shitësit i kanë byllë vendet ku bëhet tregtia. Andaj të nderuar vëllezër, duhet me lutë Allahun Teala që të na mundëson që të kemë një jetë të begatshme, një jetë të bereqetshme dhe një jetë me një përfundim të mirë. Dhe sot do të shohim se si Allahu Teala i dënë disa nga robrit e ti dhe se si Allahu Teala i veçan, i dalën prej të tjerëve. E para, ka thonë pejgamberi alaihi salatu wassalam, inna Allahe i dha e habbe abden ista'melehu. Allahu, kur e dën robin e ti, e përdorate. Allahu, kur e dën robin e ti, e përdorate. Dhe i than të praneshmit, qysh është përdorja e ti, oj dërguari Allahut, qysh e përdorat Allahu? Pra, Allahu, kur e dën robin e ti, e përdorate. Të praneshmit i than, qysh është përdorja e ti, qysh e përdor Allahu robin e ti, qysh e shfrytëzon Allahu robin e ti. E pejgamberi alayhi salatu wassalam tregoi edhe tha, yaftahu Allahu azza wa jalla amalan salihan qabla mawtih thumma yuqbiduhu alayhi. Allahu ja hap rrugët, pra ato që e përdor Allahu ja hap rrugët për çka? Për punë të mira. Pra, ka punë të mira, i ka rrugë të qene, i ka rrugë të hapura. Edhe vazhdojnë kështu sa i ka mbetë për jetës e ti, deri sa Allahot ja mërë shpirtë. Pra, a jemi në këtë kategoritë të besimtarve musliman që në kanë hapë rrugët e hajratit, rrugët e bamirësis, në kanë hapë rrugët e punëve të mira. Nëse jemi po, atëre jemi prej atyne që i danë Allahu Teala. Po nëse punë të mira të kanë mbyllë, dikush të s'po mëjë valaj me shkun gjami, dikush ka zdi si lëdë, dikush tjetër arsetot e kam lërgë, dikush tjetër
s'pokom kërë, dikush tjetër s'po muj me esë, dikush tjetër është në zetë, dikush tjetër thëtë është ftovë, dikush tjetër po bjen shi, dikush tjetër po bjen borë, gjatë tënë vitit diçka ndodhë, dhe thëtë, edhe e pengën, të pas ka mbyllë kërë rrugë, nuk është shejë e mirë. Ky tjetër thëtë interesant, veç në Ramazan, po lexoj Kur'an se 11 muaj tjerë s'po muj diçka mu kam shelë, krej diçka mu kam mbyllë rruga e Kur'anit, nuk është shejë e mirë. Ky tjetëri, thotë Allahu, nëse po vao kur veç kur po lip në kush po maçet nërmen se po harroj keq që do të më dhon. Nuk ka shenjë e mirë. Ky tjetëri ka shput lidhet farefisnore dhe thotë sa har po duam të shkojmë vizitu vllazën apo motrat. Axhallarët, hallat apo tezët, kushërinjt, kushërinat e ku ta dione, gjithë po mtel diçka interesante, s'po moj hiç po shkon me muj, mos më thon edhe me vite, s'po moj me vizitua. Nuk ka shenjë e mirë. Por mos më numëru kështu një nga një. Nëse të kanë mbyllë rrugët, ka punët e mira, gjendja është e keqe. Nëse të kanë hapë rrugët, ka punët e mira, gjendja është e mirë. Pse Allah, pra, ata që i dënë, i përdorë. Qysh i përdorë, ja u mundësën me bo punët e mira në vazhdimësi para vdekjes e tyre. Gjdëherë ja u qelë rrugët, amo ka pleshnia, ka funi jetës. Bile këtu së përmenë pleshnia, po thëtë kable me u ti. Kështu thot pejgamberi sa selam, para vdekjes se ti sa mund të më vdekë edhe i ri, ndoshta i ka 30 vjet, apo para vdekjes e ke pa disa çato vitet e fundit që i kanë shumë vite të dalluame. I kanë vite do të thot të veçanta. Edhe mas çaty në 2-3 vite apo 5-6 vite apo 10 viteve vdes. Çfarë do të thot kjo? Kjo do të thot se Allahu i madhruar e ka dashur çat rob pe robët e tij. Andaj të ndërrua vlazër mundohëni këto rrugë që jenë të hapura me ecë në to e mos i mbyllëni sepse disa Allah i ka qelë rrugë, disa po i mbyllin rrugë të vetës, disa pra po ja pamundsojnë vetës me ju përgjigjë thires Allahot, po ja pamundsojnë vetës me i kry punët me cilat është i knaqën Allah. Andaj qka Allahu i dënë në robrit e ti në përgjësi, mirë po ata të cilët nëzitojnë, garojnë në punë të mira, i dënë veçanti. Allahu kreti dënë këta që ka nërë në gjumë. Kreti dënë. Mirë po nuk jenë të barabartë, sikur ata që jenë safin e parë, sikur ata që jenë safin e dytë, sikur ata që jenë safin e tretë, e sikur ata në safin e pestë, apo safin e dhjetë, apo në fundë për jashtë kajtë. Nuk jenë njëjtë. Nuk jenë të njëjtë. Në gjami, sikur ata që ka nërë të parë, të grupe e parë, e sikur ata që vjenë me ezan, tuthi, rezan, hynë. Edhe s'ka ndë një arsyp se janë vanuve që janë vanu që ashtu. Sepse ata të partë, shpërblimin e kanë si kur me therë kurban një deve, edhe një deve sa e madhë është. E këta të fundit që vinë me zënë, shpërblimin e kanë si kur me bo kurban një vezë, një vo. Qika që kanë shpërblimin? A më dhe ata i dënë Allahu? Po jo si kur këta të parët. Ata të cilët lexojnë Kur'an, nuk jenë njëjtë me ata të cilët nuk lexojnë Kur'an, se me ata Allahu çka kënaqet të i dëgjue edhe të bisedu me ta. Sepse kur lexon ti Kur'an, ki komunikim të vazhdueshëm me Allahun xhallashanu. Për ata pejgamber alayhi salatu wassalam ka thonë: "Men arada an yatakallama ma'a rabbih falyaqra al-Kur'an." Ai që dëshiron të bisedon, ai që dëshiron të flas me Zotin e ti, le të lexon Kur'an. Dhe nuk mundem me thonë krejtje njëjtë. Unë e di që krejtë këtu që e në gjamië dojnë Kur'anë, zbëse jasni njëri që ka që se dhe Kur'anë, po flas për këtyne që e në për gjamië. Amo nuk këndë barabartë, ata që lexojnë në vazhdimësi, e ata që lexojnë njërë njëtë, apo njërë në mujtë, apo ata njërë njëtë, apo disa që s'kan fillu ende me lexu Kur'anin edhe ende, ka metë Kurani liber i paprekun. Ka metë Kurani liber i paprekun. Andaj, mesajji i parë pra është i qartë se Allahu, kër e dënë robin e ti, e përdorate, apo e shfrytëzonate në punë të mira edhe të mara para vdekjes e ti. Qoftë vdekje hershme, apo vdekje e vanshme. Qoftë i ri, apo i vjetër. Më rëndësi është që para vdekjes, Allahu ja mundësan me bo punë të mira. Hajde ka pa vlazni, plëtëse një se
përpara kur ishëm me distancë fizike, këgja shumë bëjshin zhërë shumë disa u lazni. Kishtë në këtë distancë, se sene, tash, në të sënë një safat, se s'kemi arsui me metë kështu, ka një njerëzit me metë jashën këtë zhegë atje. Mesajë i dytë të ndëruar vlezër. Mesajë i dytë, ka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi sallam, inna Allahe i dha e habbe abden i btalahu. Apo në transmitime tira, inna Allahe i dha e habbe abden e sabe min. Që do të thotë, se Allahu Teala kur e dënë robin e ti, Allahu Teala kur e dënë robin e ti, e spravon atë. Pra, Allahu kur e dënë robin e ti, e spravon. Me qëka e spravon? Me sprova të ndryshme. Me sprova të ndryshme. Dikon e spravon në shëndetin e ti. Dikon e spravon në pasunin e ti. Dikon e spravon në evladët e ti, ma të dashurit e ti. Dikon e spravon në gruën e ti. Dikon e spravon me kolegët e ti në venin e punës. Dikon e spravon në shkollën e ti apo në mësimin e ti. Pra, sprovat janë të lloj-llojshme, sprovat janë të ndryshme. Dhe ti nëse je besimtar musliman dhe je praktikues i fesë, edhe i qënë në vend urnat e Zotit, edhe të ka sprovu Zotit, mos harro se ky lloj sprovave është i mirë. Nuk i kam kohën e përshtatshme edhe dëbalshme me folë për llojet e sprovave, vetëm mos harroni, për i përmbledhi shkurt. Sprovat janë tre llojesh. Sprovat janë tre llojesh. Sprovat e para janë, çka? Sprovat në cilat Allahu të ngrit ty. Allahu të ngrit pozitë nalt. Sprovat e mira, që ti do të thotë ngritesh në pozitat nalta tek Zoti, edhe me qëto sprova, Zoti qka ty t'i fshin gjenahet, t'i fshin gabimet. Këto e në sprovat e mira dhe është mirë me u sprovu me to. A më dhe të me bo sabër. Sprovat e dyta, kanë thonë, dijetarët islam jenë sprova vetë dijësuse. Ndodhë një sprovë, ndodhë një fatkeci, Allahu qka? Ta tërjek vrejtjen edhe të vetë disën. Bo është dhe me thonë, i vëmençëm, i kujdesëm njëtën tonë. Sepse njëri ka nërë habitet mas disa gjonave të kota e i lenë disa gjonat të rëndësishme. Apo habitet mas disa gjonave të vogla e i lenë disa pun të mdha, disa gjonat të mdha. Dhe Allahu e sprovën, i aqetë ndërmend që nuk ka bashkë në regullë kje që i pëbën. E keni po, tash këta që janë sprovue për shembull me virus edhe nuk kanë mujtë me dalë një muaj, disa tri javë, disa dy javë, disa dy tre muaj. Ata janë kom besimtarë të mirë, po e kanë falë namazin shpe, po kur ju ka ndodhë kjo sprova, ju ka ranë menë që kur i nga kom shënë shqyqë si nga shku në gjami. A ne, aja sprova ka lënë, tash janë orë në gjami, janë vetëdijsue, janë këndelë. Disa të tjerë që kanë pare, kur kanë pasë shumë nuk kanë dhonë. Kër ja ka marë Zotit gjysen, edhe ka në radu me thonë shumë poshtë, ekonomikisht, jënë dopsue, thojnë, kur këna posë pare, qysh më nësë këna dhonë? I bjen men, dhe diso, tash me pak, tash ka shumë pak, a mo që të pak, një herë dyre, tash kontribon ku ka nevoj. A kër i ka posë mundë si me dhonë, ka një mjë dhe të misi ka dhonë. Për ata, vlazni, mos me ndoni, që Zotit është të i denu njerëzit. Jo, duke i shpërblyë me sprovat e para, duke i ngrit me sprovat e para, duke vetëdijsue, duke u atërhi gëvrejtjen me sprovat e dyta, dhe sprovat e treta, runa Zot prej tyne, jenë sprovat denimi, jenë sprovat ndëshkimi, jenë sprovat të cilat të regojnë se Allahu është i hidhruar në ty, apo në mua, apo në tjetëri. Kur ndodha ja, kur Allahu qënë denimet dhimshme, kur Allah qënë dënimet mëdha. E në ato dënime, e dini kush dënohet? Dënohen ata gabimtarët, gjynahqarët, pastaj me ta dënohen edhe njerëzit e mirë. Shme o dikush e që ka më në faj? Edhe ti ki faj, se që të nga ty në i edhe te merë dënimin. Për ata pejgamberi, alej salatu o salam, një ditë prej ditë është duke që një shtëpisë e ti,
ja paraqiti Allahu pendën, pendën atë murin e madh të Jexhuxhve dhe Mexhuxhve. Ata Jexhuxhët edhe Mexhuxhët janë një popull interesant, karakteristik që kur njëri s'ka pasi kur atë, edhe inshallah kur nuk i shohim. Edhe ata kanë bërë shumë zullum, kanë bërë shumë të këqija. Kanë bërë shumë të këqija në tokë, sa që populli i Dhulkarnejnit a.s. Dhulkarnejni ka qenë pejgamber i Zotit, jenë shku ju kanë anku Dhulkarnejnit i kanë thonë, oj dërguar i Allahut, merë masan dhe i tyne, se në shkatërun, s'po lanë sen, sen të hajrit s'kanë lanë, një gjyqet edhe me gjyqet. Edhe aj, mendimin e Zotit, pastaj edhe mendimin e popullet e ti e kanë ndërtu një pend madhe, interesant është ndërtimi i saj në kush e lexon, që sot arkitekt edhe inxhinjert nuk kanë qasë që asë ndërtimi me bo, endë. Jo këta tonë, po flasë ata që jenë me renomi ndërkomtare, ata që jenë shumë të zëtë. Endë nuk kanë qasë që thonë me bo një që asë i farë ndërtimi që ka bo Dhulkarnejni në kohët e lashta. Edhe ata jetë gjyqët dhe me gjyqët jenë mbyllë atë, ata jenë një popull shumë i vogël. Shumë i vogël, do më thonë gjyqët e vogël, shkurta biqat vogël. Edhe ata punojnë natën e ditën me qelat pendën, atë pengesen, atë murin. E një ditë prej ditëve, Allahu ja mundësoj pejgamberit alayhi salatu wasalam me pa atë pendën e Jexhuxhve dhe Mexhuxhve. Edhe e pa, do të thotë se kishin fillu me qelë pak. Edhe u mush frym, edhe i shqetsum, hynin në shtëpi. Kur hynin në shtëpi, bashkëshortja vetë, me njëheri dul, me prit, me pa, që ka pejgamberi alayhi salatu wasalam, e Rasulullahi sallallahu alayhi wasalam tha, wailun lil arab, min shërri ka diktereb, të mirë tha arapt, të mirë populli tha, prej një shere që ju ka afrua. Edhe ju i të regoj bashkëshortës e vetë i tha, futi heljome ridme je gjugje o me gjugjë, tha sët tha e kanë hapë penden, kështu tha, je gjugjët edhe me gjugjët. E bo një gishtin e madhë, edhe gishtin të reguës rumullakt, edhe e tha kështu që ka që këshin hapë penden, je gjugjët edhe me gjugjët në kohën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Gruja ti, kër e poshtë të cimën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, e tha, ja Rasulallah, e nuhliku o fine salihun, a ka mundë si tha mu shkatrua, kër në mesin tonë ka njështë mirë, që është jetë edhe të tjerët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, naam, idha këthër el khabeth, po tha shkatruohemi, kur përhapet e keqja. Shkatruohemi krejt, mirë të të këshit kur, kur përhapet e keqja. Për ata, mos rreni shumë kam më të dhrahet, se shumë kam peni pëhët, ja Allah në bolë mirë, kam punë me Zotin edhe, gruja po dhe fëmija po, na rakis për pim, drogë, ja, fajde ka matë, ja, me vra kërkan, ja, zina, ja, ato, ja, pi përmend disa pi harameve të mdhaja. Mos rreja që rahat, se ka mundësi edhe ti që aty nga të aty në të këqive shkon. Edhe unë shkoj nga të aty në të këqive. Andaj pra, kur të përhapet e keqja, kur përhapet e keqja, krejt shkatërohen. E tani, qysh ndodhë me dalë para Zotit? Se bashkëshortja e pejgamberit a.s. ishte kurreshtare. E i thaj, qka bëhet me këta të mirë që përshkojnë me të këqit, po dënohen me atë sprovë dënimit. E tani, thanë, botën tjetër, se cili rinjallet me punët e veta, me njetët e veta. Ata të mirë të rinjallën mirë, edhe e kanë letë para Zotit, edhe shkojnë ka gjeneti, këta të këqit, rinjallën gjendjet keqe, edhe shkojnë runa Zot nga gjehnemi, a mo këtu e përjetojnë. Pra nëse si harru, të jenë tri lejtë sprovave. Edhe nëse ti e besimtar, edhe në rrugë Zotit, edhe Zotit, ka sprovu, dije se Zotit ju pëtë dënë. Zotit pëtë dënë. Ta ka që një smuj gjatë, një smuj të randë, dije se ty pëtë dënë me ta marë Allahu shpirtin pa asë një gjëna. A ka mundësi? A ka mundësi njëri me vdekë pas një gjëna? A ka mundësi? A mo du të mu sprovu këgja shumë. Sigurisht të ne, edhe ti me vdekë që të ashtë gjendje, këjtë jena me gjëna. Dikush, ma paket dikush ma shumë. A mo, kur të vuj shumë, me vitet e tëra i shtrim, e me i badet qashtu, e madhërën Zotin qashtu, e falesh në bark, e falesh në shpin, e falesh ullur, e qysht mëjsh, edhe bën i badet, le dzonë kuran e kejt, edhe qashtu, sa dit, sa kotë reshti vesh pastrosh, andaj asë një moment nuk po me thonë, o Zot, që ka po për me mu kështu që 10 vjetë të në ratë qështu, du mu mu kalbë trupit të nejtë të në ratë, e mu si thuja qështu, se hupsh për blimin, reqet, Zoti ka përzidhë, pse? Ke vujt, ke vujt, ke vujt, qka? Kur ta merë shpirtin,
shkoni pastë. E këtu në popullin ton po pritoj njerëzit me këshir prindërit e smut. E po thot elhamdam vdish baba trap tap. A shpejti ka dal shpirti. O knaqe ti. Po hoqë ma mirë që vdicë ashtu shpejt, jërë për të ju ma mirë, se ti nështë ta se kështë këshyrë heqë, a për tëve nuk ka bashkë ma mirë. Ma mirë o konë pak me vujtë. Po valla unë e bëjt do për vete e për ju, e nëse s'ka kështë në këshyrë, ma mirë me na marë zotë shpjetin në moment. A nëse ka kështë në këshyrë, edhe besoj që i ka, atëherë mirë o pak me hjekë. Ka pak, do shëja me i post hjekjes. Sepse do t'i përmendim shenjat e vdekjes së mirë, shenjat e përfundimit të mirë në dersin e radhës, javën tjetër inshallah taala. Do t'i përmendim cilat shenja, e disa prej tyre që përmenden nuk thot atë me vdekje në karrik. Të hongër ëmëlsina, të pi lëngja ku ta diun apo pije energjike, se shumë dëbte u meten pije energjike. Pra, mos e nxini që është pozitë keqa të besimtar musliman që është duke hjek, duke vujt me shëndet, por dijeni se është në pozitë mirë edhe është duke u pastruar prej mëkateve. Edhe mesazhi i tretë, nëse si keni harruar këto dy të parat, i treti është ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Idha ahaballahu 'abdan 'assalahu." Allahu kur e don robin e tij e mjaltos. Allahu kur e don robin e tij e mjaltos. E i than të pranëshmit shokët, e qysh e mjaltos o i dërguar e Allahut, se me përkthy kështu i mjaltos, a dyshibën gjuhë shqipe kështu bukfalisht, me marr një kont me mjalte me ta qit prej më e kokës në fund kombe. Këjt me të mjaltos. Edhe për shembull unë tash me ma qit prej natë në fund, unë çka bona mjaltos. Mjaltos apo se këjt me mjalt jam. Jo nuk ka kështu çellimi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Teala çka? Ja mundson funin e jetës krejt me punë tamla, me punë të mira, edhe ja merr shpirtin. Edhe çka njerëzit janë kënaqshëm ta thojnë apo jo më lakon. Apo i dashën më kon. Apo i këndshëm më kon. Edhe na po mërzitni, ja keni pa për do besimtar. Për do këshi, për do akrabat. Edhe për do për rahatumi, as po mërzitni, as po shqetësohemi, bile edhe xhamia është rahat. Edhe këshit janë rahat. Edhe shtëpia është rahat. Do më thonë, do që i shtin hund ven e pa ven, e do që bojnë mizevit lëshet, dolovere, probleme, e do që i shqetsojnë familjen, e që i shqetsojnë këshit, e që i shqetsojnë gjematin, besam ne, sot me degve, shtam elhamdullahu, zot se na ke rahatue pejtyne, edhe që ashtu thojnë, edhe për mu, edhe për ty, edhe për atjetin, kur na i bojmë dikuj pa drejtësi, bojmë zëllon. E për disa, qajnë familja, e qajnë këshia, e qajnë imami, i gjamis, e qajnë gjemati. Pse? Pse o konë mjalt. Edhe që ke gjami ka për cilë disa, jo një, po disa i ka për cilë që si mjaltosësh. Që ke gjami që të konë në konë pasë, dhe më thonë nderin, me i pasë disa, elhamdulillah, dhe ke që ka ndekë me shumicë, jo 100%, se së mune mja bona rafsh vetit edhe të tjerëve, jo 100%, po disa që ka ndekë me të vërtet, tek une kanë lonë dhe më thonë bëshlëk në gjematë. Së pëmërët kërkush me nëzën venet e tyne. Jënë disa që heç kërkush së pëmërët me nëzën. Inshallah dhe neve, Allahu na mjaltos në momentet e funit jetës, edhe shkojna me punë, me fjalë, me sjellje, me gjeste të mira dhe të ëmbla. Edhe çka mërzitet dikush për neve, edhe bën do dikush për neve, edhe lutet dikush për neve. Allahu na ndihmoft, Allahu na udhëzoft, edhe na boft prej këtyne besimtarve, musliman të cilët i ka përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam, e këta sigurisht janë prej atyne të dashurve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu na boft neve edhe juve prej tyre. Walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu sallam ala nabina Muhammedin.